Sot edhe nesër në fakt mbetemi në ndikimin e motit të vranë, pritet të kemi këto vranësirat e shpeshta prezente të cilat do të na shoqërojnë edhe për gjatë pasdites dhe mbrëmjes, duke bërë që her pas here të postojnë zhvillime kryesisht në zonat veriore dhe pjesërisht në zonat qendrore, duke krijuar mundësira për momente të pakta me pika shiu do të jenë rreshje të papërfishme. Këto prezenca e rreshjeve do të vijojë edhe gjatë mëngjesit të ditës së madhe, do të kemi zonat izoluara ku pritet të ketë vetëm momente të pakta me pika shiu. Por duke filluar nga pjesë na mesdita dhe pjesa e dytë e ditës së martë do të sjellë një përmirësim të dukshëm të kushteve të motit tonë ushtësirën perëndimore, duke bërë që dhe bregteti të ketë intervalet e gjata me këtjelime, kalime të paka të vranësirave. Vranësira do të bëjnë disime të dukshme dhe do të jenë më prezente për gjatë zonave malore, ku ditën e njëjtë pritet që her pas here të kryojnë edhe mundësira për rreshtet e izoluara shiu të mbeten të fokusuara në zonat juglindore, ndërsa pjesa tjetër e teritorit shqiptar pritet jetë kryesisht në dominimin e altenimeve të këtjellimeve dhe kalimeve të vranësirave. Për fat të mirë, dita e premte do të sjellë sërish përmirësim të kushteve të motit në të gjithë territorin, duke bërë që të kemi dominim të këtjellimeve, kalime të pakta të vranësirave, po ashtu edhe gjatë fundjavës pritet të kemi intervalet e gjata me këtjellime. Këto mbete prezente dhe të fokusuara kryesisht në zonën bregdetare, ndërsa në zonat malore sigurisht që do të ketë kalime të pakta të vranësirave, por nuk pritet të sjellin rreshje. Për sa i përket valvet të nxehtë, tashmë janë mjaft prezente gjatë stinës së verës, sigurisht edhe gjatë gushtit do të kemi prezente valet e të nxehtë, duke bërë që temperaturat të shkojnë shumë pranë vlerave 40 gradë Celsius. Nuk ka sinjale që të ketë val si ajo që përjetuam gjatë muajit ku